Esta treva faz sentido. Que se... E essa ele. Para cá terminou, tá? Não, nem bem, como é que diz? Okay. Përshëndetje, përshëndetje për krejt, mirë se u kthyt prapë në live tjetër, unë jam Vada, edhe pra sot jam të e bu këtu një live, së po më rrihet diçka. Edhe, po dana pak mi kthy kote vjetra këtu me shokun teme. Oh my god! Oho, po që kemi mëre, babaji në të lujtë sër. Fortinajti ri babaji, qati. Babaji. Jem live, artë. Okay. Ja, që të ndalë ato? Dyshin se di valoj. Po më doka që A kanë po. qitë këta? Nejse. Qysh kështu ju thonë. Po kena qef pak me hije dhe më lujtë PUBG. Që kemi. Nëse njëra pak më kalëzëni. Edhe. Këtu në ka shti në mapin. Erangel. A kam e një për nejtë vatë këtë? Live, jam ju. Okej, kaj e live? YouTube. Qështë ki? Kju, qëfar kujtë e vabë ljohë i vabë. E, fajnë. Derin sore live, valaj se di se s'du më najtë shumë vishajt, ta është pak një 2-3 lojë që të me kidin. Let's go! School! Ja, kajtë e nonë. Jarë është zhëk. Ja, ajde gjërgjë pëll, hec, ta mëm full OG, po shkoj na... Hajt, ka shpi atë një bim ka kontinirat. PUBG Mobile, edhe sluat PUBG Mobile, o brud. E baba, PUBG Mobile. Qysh jeni be qatë be, që mëtis kom i live, mëtis ju hëm po. Okej, këtë loj këna me fiturë me thonë, për juve. Ja, në kërruk diska me lu PUBG që një dy javë, si të smut. Gjë dit ka 5-6 orë të lu pa në alë, si të smut. Gjerë gjë falë, let's push. Let's push! Okej. Alkë të hekim qëta. Qështu e prejkim fështau që në kurjena në aeroplan mës me naj qitë vesht, loja. Sepse... Sepse për... Dullë zësë dyshi, prime a? Sharap të po. Dënat, prime ka dullë zësë dyshi a? They are trolling. Jump. Jo, jo, së ka troll kërko shpret. Po që ka shpjat, vat? Dull pa sharap. Ka shpjat, fëtja. Që, da që të vat një tweet fejsikti? E pash? 135 milion tjetër kjo, para gjysora, zjeri po, 135 milion loje pasan lujt në fejset. Kju, farsana. Njerës, 32% në Mirage, 21% në Inferna. Mbapin mas pak të i lujtëm, cash, 0.9%. Po se kje që... U ka në hek. Ancienti ka 3.3%. 36 milion orë. Ku. Tu farë është aja. 188 milion added players. Ama njerës këna shpënë të ku... A të tja? Ja, ja. Okej. Ma shumë të playera në fejset më nësje e pasa. Kësi elo? Që? Jo, më në... Që se dush në shta hina vrej loj, pëse jo? No, dead game. Që bëmë i pas po. Këtë apjo him qëtëne? Se më ka me lu valojnë, njërë dhe pak. Në vanë ju kësha him. Okej, të këshyrim qëshë. Ma sumë të level 10 që am bët, pas ka pas Rusia. 4.000 level 10 që am Rusia.
40.000? Po. Crazy. 15.000 në Poloni, 14.000 në Amerikë. A diçka do me lutë në... Zdo me lutë më kësi janë pali dhe bërëllëve shko me lutë. Bërëllë e bala. Si që i shkallëzëm. Okej. Edhe pse zdi me bo spray, po ati që ju bëjsh apre. Mët i gëmbo me ta. Me Megan Corina në natë. Vesh pak telefoni për më bënë qati, baba kam thirë. Ku e në bënë qati? Hello, found the M24. Njëri. Fjesht. Që shpyrë njët e pikave që nuk e ti një mësu i këtë në anë tjetër. Okej. Ska marrë në bëndë në anë. Një augëve që kam. Pas po të më marrë në tjetër pa e marrë bërëll, ja. Po hajtë pelu që të lojnë ma augë mas i e marrë, aha. Në kërë është ta augë. Me mut me gjithëve një më këtë dëmë dheqë. Ishtë kryloja, ishtë bo finish. A, pishkojmë që atina? Ka ndru venë, s'pi diko. Dite gjithë, dite shafën. Okej. Po bëj loot këtu pari, deri të gjejsh. Kam një extended për snipe, s'kam qaboj me ta pa snipe. A te marrë mërë një kësi dëpëje, dëpë një stëtet. Ko lërë që arma. Ja, lësë për marrë. Ma sënë të unë ka. Oh my god. Oh my god. SLR, hajde dhe J-Snipe. Speqet kryt kërë ka? O ka të utët pëtë e këtë. Se ka njerën e se ka atë është në bum. Thonë, ja, vëse mirë jemë. E ku ke, ke që anë i drejt, apo? Pika verë ke, nësë ku me që është pja që me pikë marët. Hadë po njësëm që anë i pa? Që, të pishit. Të... Aha, denalin. Mësë në këtë shumë. E, kënë krejtë të sëgonë, birë. Ta është që esë në dyshën. Ska në Steam më të sëgonë, apo? Ja. Gëtë kë kanë të eqë i dyshën. Sonë të thanë që kanë me shite. I shala se që esë një një avë. Shala që esë në sonë. Pak.
Ok, hajde më hop. Rabe njërës në të. Bërë rrë adoshte. Ja, pa lu me qëtëloj se je bon a lutin për këtë. Qështë gjithë mërtara? Qa kësë kjo... Mërtar? Ti këtë të njëra pëgjujnë. Ti këtë njëra qajtë pëgjujnë. Hajde unë e hinja që këni në pak. Ku ke që kjo? Që, për këtë poshtë. Qëtu ka nëjtë, të që të pikën. Zdi ka u shku. Pisë shkollës kanë gjyqë të. Aj, shtu kanë, të që ka shpi, po... Zdi ka u metë. E gjitha më këtë dëmë lejqin. Zona e ka njësë. Kam gjundë në kësh? Po të nga qëto? Po. Po e mbëtje? Nuk një. Bra. Në shpimra në ashti të rea? Qajtë në altë. Në shpimdua kësaj pusht. O, njepa, njepa! Fuck! Tach! Hajde, hajde, zona! Në shku në qërë shpi, sen si ba. Që shku? Një dojtë këtë, dojtë. Kid! Jo, dhës... Po e të mbëte hekër. Nuk! Ani nuk, që se mëtëse? Jo, valla, unë të takëm gjonë një pëpë për ti, ku... Ku është një pëpë që kjo afullë, për këka? O mësh! Ku më mështëpat, asë ku më mështëpat? O, ku më fëtjen me hi replay, bre... Ska shansë në mështëtaj? O, po, se kur ja ke... Që aty kur e gjushë e ti, tu mështë kaj? Rari... Prit bashkë të këqyri të konfirmaj që të sanë që heken të sëgun. Po vallaj. Ha? Jo jo se kanë hek, qërë këtë dëna t'i vishë ka furt për dë palidhje. Sonter strike. Ko vallaj heken. Me shmekin vesh e pa kanë nalë, së më përrysh njëre me shmekin të sëgo. Shqiptari dhe me thonë. O hekt se së dyshi, tha. O hekt kontekre se thashtë së dyshi. Ej, del për ishti mapi? Del vla map... ...më qërëf. Ti? Luj gëta, valaj s'pëlluat njerë njerës gëta, nuk jam. Du me provu ma zë ditve diqka të rejë. Me lukë një farë roleplay të ndryshme. Eeej! O mu! O, qafa. E, kë map bënë. Se këtu ka... Vala e në fundë të vitu një kërë me vejgë. Një kërë, bravo. Një kërë. Nara një flirë gani. Evo nara e ten ka malë. Po. Po t'ja fusim na me ten këtën lujen. S'na rëkshën njerë, zguzeshën a, s'di qka. Na gjushin për s'na rëkshën. Derin rëft funit nga fun 2-2. Jo, mega deki, unëk, unë e kunder 3 vetave. Një e myta, kunder 2 vet deka. Araj, pi. Aj ma bëjke hinë kërë, hinë kërë, në duke tërë shumë, hinë kërë të isha po më qëpojnë për gjomi. Isha da nga bënë që ashtu apet, hinë kërë që asim. Njerës dimri është për gëta, nuk këta është. Bile zdi alu i mo 5M, hiq, dej del gëta o gjosh, i zdu me pëshurën ta, hiq. Së pëlluhet, pës nëjë server amerikan me gjitë njëri. Blendi më zbë spam t'lut nga indëru me zotni se t'kërset... Push kem bravo, push kem bravo, hir, hir. Better push pa i nan. Qështu, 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 qështu. No. Fu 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 fu
Njerëz nuk po luhet bre GTA, s'di qysh. S'jam disponim. Ua, dhe GTA 6 se s'ka luhet njerë. E kam një lojë roleplay tjetër që nështë ta nisi shumë shpejt nëse bëmi pak ma grup. Nëse jo, pëshurra në ata. Cyberpunk, njerëz e këshim pa qit një update shumë të fort, 2.0. Këtë lojën e këshim pa bu për fillimit për mdogu, sa zdi që kam bu. Një ekipe këna. Ka të ndjas të. Qëtu e dhe në përshkaj. Ka shpia ti këna, në dy vejt anës. Qatë jo. Jo, qatë jo. Hej. Ku backpack trash, koma mirë. A bërëll që kë? Mërë bërëll, po. Dënë e forën, a me mërë bërëllin. Të gjitha ejës. Opa. Së katër, ku kusër si o mangat mi e o fukë që aty në shpjo. Ty ho gjusht ta? Jo mu jo. E më gjojt mu, ta shë shim konë dede. Okej. Qa, dëmë bërëllë qëtu ki? Ja, gjemë pak qëtu. Gjeta trash, o ne? Miro, ej. Po më roko tastira, ma usi për tastira. Që bëhu, hadë një që bëhu, se jo. A dhe në dhe një mura. Me gjithë një 3x për qëta film i shko në. Këmë për qëta? Drejt që anë i në? Drejt po, pës... Që u zene për pik? Që atje e në kona ta? Në që më këtë qëmë se... Në hin... Gjithish... Okej... Ja, Fortnite i dje më haluet me të madhen. Kështu mi u halzu drejt. Për vejt i pëllu i këgja shumë. Loj e furt o vasht. A, Fortnite i kam, kam. Që pëtë, mësë me dhe me parë një granatën shtash. Në pitë majtës pak. Më nështë edhe krytë me ma hek. Ty dujtë në? Jo mu jo. I përsh qëraj? Okej. Ka, së përme pa më përsh. Tu shku të magazinë anë? Në më dalë makinë anë. Në, prej që nështë që të... Ja, së përshikë të përsh. Hallo këmë veç. Të dhonë me hallëm, bërë me dyks. Në jetë me dyshë e rejmë bënë urgentisht. Në dy prit me dojnë e ka. Malaj po mlogo të të në osilë, fejt. Qala si këmë pabe, sa në për kërë... Kërë kanë pësy. Helmet, where the fuck are you? Ka helmet, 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 helmet. Që ta njerë zënë të në osilë, ma e men. Pa që të në altë helmet. U që një këtë madhë. Ka që magazinë akë i pashtë shku. Një unë në pashtë, jo dhëtë. Ki përë të kajnë në. Qaj? Kur njëherë atë që... OJ MAN! Tjetërëm në kemë unë. Uuu, që më ka bë! Njënë në rrë ka... Dyherë. Po përëvojna me bëna i sa.
Që ta në shpia se këm pa, a? Unë e pash në fund. Ka pështem për shta, veç vënim. Por. Ma që kom bo, ha? Me në tash ikin se... i ka një zhurmën. Që cërë, repart e ka. Ding. You bitches. Reload. Edhe nuk ka të se dy shala, dhip shala u jenë. Okej. Kjo PUBG o falsi, jo, ala e shumë i gabimtari. Kjo PUBG a originale. Vish këtu ba vlok, së një amon spray enormes, si në PUBG Mobile, aty vish e man ma u, si në krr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 
Problem se edhe po ka që cera shumë brena unë qëto në qëtë PUBG. Që këtë map dhe me thonë me kigin safe të peluj. Qëre këtë mapi me vulkan. Kuuu. Pas në rrubu këtë map këtë tjera port shpëry, njësë pjede në pjede hirë shpëkurë dalë. What the fuck, që e gjatë pub gëmë në ashti këtë? Që dy ave në të lusë në ka ashtin këtë map, pësat në ashtin këtë, qëtash? Hëp. Ku, këtë zinjëri asë ku me shku? Ka zë jene. Që e fëtën që të shpja që të qenë, që ishte? Krejt dhe me thonë që tu e ki mas poshti, tu shku të nalë, tu bu high ground është, a beden? Ha. Hedhe shtu e fusëm prosht, si në mes. Mala ishim shku këtë shtu. Full high ground. Dhe lab. Ha, dhe lab lab. Shkuim. Lab lab. Lab lab. Ej, Fabiso. Ej, tech support, live jam. A, dullë që të dyshë alo? Tech support. Tech support. A, live ja? Po. Dhe më mësë mi live kur. Do, këni për ta sekunda për më banë. Po, alo, a dulë që së dyshë? Welcome back, I am Chipra, and today we're gonna back... No, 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 no. We're gonna... turn on to... upgrade... Windows for free. Oh... SPD... Hetë si e tech support i mirë, të në report e ki. Ka kam të vrit, kej. Mash making an island? Që është atë këtë tech supportit jetë? Hadë të këshurim njerë se qka o këj vend. Dë vej taj kena. Kje dhe në përshkojt e shkjo? Ja, fës. Aj, tonë që vej. Surveira down këkan. O, njerë kena vaq të. Fuck. Ja, fës më në të majtë njështë. Mërtajm, o, njerë pasan shtë. Ungullo, anë. Ungullo. Oh, ja! Për që ungull të kush, ungull Valdrini. Meta... Meta në dyjat. As kënej, as anej. Shotgun. Këtë në zire gjakun, se gjaki lahët vish me gjak. Vish me shotgun. Unë e deka. Më finish imu. Jo, së më pati nubi!
A fut raket ma koti non. Si, ka te. Kur t'kje DBS ma e bir, 2 herë gjumë shpejt. Tu tik. Po. Oh, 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 I mirë ko ka shkuj map. Veç ti ishim ko nga ma të fort. Ku shumë dop që nga. Dhe me thonë na njerës ku Luna ka 5 orë në ditje, që thash pak pare PUBG, 4 orë 20 minuta vish në loading screen e jena. Dhe me thonë si t'bina në toki bjen për 1 minut dheke. Au! E rangel, fuck this. Ku, ku shë anisi me lujt 5M, aja u qitit të mve? Jo, së këqyra për shë. Aja lo shka e me jaftit. A për tjeni ku shë? Po, po me hë. Heba! Një kite. Një dhe vetëmja. E ndëruarja. Ja, klip, klip, qatë klip. Gjysa jemja, gjys. Qatë gru njerës e kam që e daj me Fabin këtu. Jik. Me tech supportin. New location. New location, 500 kilos dropit. Tu ishku Fabin shpesi tech support. Hello, I can fix your computer. You can put it as a virus? You got injected. Your relationship as a virus. Oof! George Paul, kid, tell me here! No, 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 no! I jumped! You're away. Are you going to the hospital? Yeah, that's... Roger Paul. But I was going to the hospital. Alright. Yes. No, yes. Yes, Paul, yes. Oh, njëre kena, dy. Hadi, pos t'majsh ty. Hadi ati t'majt. Njerës në të shkusht në djallë. Unë në shkoj t'majt asë nuk jam gay. Unë nalën e mujtemi po? Zio, asë të këshyro. E dita që i vraj kështë direkt, bide së loba me këshyro. Këtë SKS, mirë që ma jepe ljoj e dashur. O së më për roki! Ku asë njerë se më brokë, shtu ki? Pret, a që shkojo në? Jo, rrë. Të cira shpi? Të pika verë. Ku kemë rëbur? Ja, shkë të nga, shtu kini. Oh, yeah, posh, okay. Shker kena ashtu. Që mba kona I? Kam skopë. Nok, hajde! Ti më poshte ku më një qëta shumë një mandos ti. Ok, jërë da. Kam një nade. Unë kam smoke, pjafës që tu vish për dikoj. Një kam huqë nejtë ndohet. Jo, la fiksim. Njerë ndjallë! Prit, më s'pik! Më s'pik, mërë njerë, më fush njerë. Në open është që të mëte se lohë, që që më fush. Më bësha! Bra. A dekën dytë, a ta ka qitë një kill? Po, tjetër në noha. Okej, zupa. Zupa, man! Ake, bup. Come na vane. Superman punch. Ciao Pascu, atë easy. No need. Svodim ra me luve këtër që pa shara, pa luve këtër kur një të lo heq. Ka të rekë sa vëtën? Jo. Po, më thaft goja, po. Në vetë e këm.
Atë se ki tonë në istu në istu në istu në? Je, ve këtër, më sëmë përmen orë në tjera. Fërë, me vete kam 4x-in. A pat në jem 24, shë anë i... Ja. Okej. E s'kja s'ki istu të në? Ja, s'ta hëllë në. Ire flash. Kam s'ks, veç më vynë një s'kup. Qen 4x-e, me arre, kom gjejtë për SMG, kom drop shkallë dhe qëtë. I already got it. Parë me pët një me kanë... Pët një me kanë recoil, a vim për vektor taktikal, ja? Po. A fëmë mërë? Legit, a gjejtë, në normal. Okej. Qëtë e kinë zë e tonë? Okej, buk. 4x të më nëna, di që zëvim. Supresor për AR pe marpja që snipit. E snipit. Kompenzator për sniper kiq të kid. Ta është vje joinki. Apo të me aboni joink. I joink. A do është e Dragon Knife që të kinajt njës den. I këmër e shitty weapon. Unë jam gati për luft. Uhu. 300 pluma i kom. Në vektor dhe që më ka pres më bu në ajsa. Në spitali më të u gjujt njerës, ha. A ka Fortnite? Jo bre, t'ka zoha. Son të që se dyshin këna me prit. A to po. Ja ka me lujt denj Saba. Gjafte ka pëton. Mere, po hajde përshkojnë a përpushim që në spital. Okej. Okej, buk. Okej, buku me në rënë. Dyrë qelë, dhe me thonë, ka njerëz, edhe një konfirmim tjetër se u gjujshin që tu. Kit. Erdhe, erdhe. Tu nga më. The best time to push is now! Po hypin spital për në gjitë në asa manal që të mëj. Hajt. Këtë të pjo anës, ne. A, kemë ata të gjitë mërëna jashtë? Zdi kur. Që e kanë smokë që të mërëna, në ka dytë. Ku? Pika jam. Ja dhe që tu ka... Low, shumë e kom lanë. Në të buhill. Ma gjuni nejt. I pash ku janë. Blue zone, grejtë, ma sa gjujtë. Jëm hiqë të mrena, për bëj cover pak. Ma kam push. Nuk një. Bravo. Du der. Bravo. Ah, sa mirë ja u këmë bëhë. Easy distraction. Ej, se ndroj më vektorin adin. Kur një temës du jarën tjetër. Ej, qi. Po, njës më në do paska. Ku, po është ta? Po, të unë, e cka, ja, dhe kone. E që mu shumë bëri but. Që e pove, e pove, që të mjerë mas mure e ki. Shumë e bori butë se rrethe ka njësë. Po ta marrë një supresor për e jarë këtë. O, lili, se që në spitali kemi bori butë, në gotë se rrethe. Ishë bëhë hilë, mërë më blu kardën. Nga ta? Jashtë, jashtë. Qa vishtë bëna hilë? Në në tjetër, për masë. Okej, okej. Ngoj. Rrethi. M24, po e di po s'lu M24. Shumë ka dalë po gjumë duk. Të vishë drejt e ki. Që nalë të pëshe? Gatë qa. Aaaa, qaj u kom bo 4 kill sa i kom këtë. Si vjetë që kojnë nërë të lovat lojnë, parë më dërë kesh. Po t'kallë zëmën që po... Zëmën hypë shte. Qëtë mëj? Që shqipë pak pare be.
Sigur shkall të në të majtë. A që? Mas, mas, mas. Veç pak se zgudoj njerë. Jon, qëta tu... Jam... Veç një snipe në qëta shumë kry. Po e dit ku më qëtë mu. Uuu, tu nuk bërë revive me njerë. Ja, 7 sekunda. A ve sa? 7 sekunda. A ve qëtë marrë planë. Pa, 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 shkoti, nisu, nisu për rrath. Marrë në kjarë, shkoti kun. Merë lutë, s'kini që ke vra. Qëtojnë ke pas lutë mirë. Ke pas këse Justix ta mora ty. Ku ke, ku e dek që se? Drejt në të majtë. Ma, jo këto jo. Të anë tjetër. Të dira anë tjetër. Jo këni, jo. A, për mu e shame njëve qëtu? Po, qëtu ki... Farë lagë njerë za. Tjetër njerë. Që këta që vrajt e te. Okej. Që në të majtë, mas të e? Drejt të shkallët, në të majtë. Brain lag. S'pas ke pas në i sen, ja. A mu këthy mërdeja atje me markerën. Shënë rrugë një më s'pëgjen. Ja, dëna mu këthy danger zë pëll. Po, të ki rrugë me njerë. Jap. U di ku më qatë ashtë mu. Ma aeroplan, cënë kur dush. Që, jo, jo, që këm ka qitë vatë, që. Ku mëre? Ka jo, no, mi di s'kërkajt. Këtë në farma, dika qëtu, qëtu këtë. Po qëtu po këtë ep. Mërta se kam bëllut. Që po vi me kërën e sa ma shpejt që mëj. Një supresor për e jarë, ta ka mu, ne? Per. Ta mu ura, kështu që. Me bu me mdallë dy vejta me mbu sprayu në i dekim. Ka, ka, kjerë pas ashtë të vada, a mgullja. Që e ma është anina. Dy kjerë e ka në të nalëta. Lol. O, njeri, bash për mi pashra allan për funi mi e. Shmja, bu. A mund është më më shek? Po qyri, jam gjyka. Let të gjithin. Ja, jeca. Qyve bash të kukon njerë qëka i. E, mi kryi këmra njerët, pasha zotin. Ku, të kontinuat ala të u gjujta, a? U, qërë e këtu me sekresion, gja. Myrte, myrte. A së gatë nuk ina? Ja, qëtë. Në ka një shpe. Për që të më lypë si më këmë shef. Sa në si këmë po. Së mëj me më rria. Të deka, deka që. A të provaj me fitu mëre? Sa vejta kënë, 2 a? Po. Po, kështë nuk ba kënë, po, në zënë parën pasën. Ta shu shkom bab lopi. Sa shumë u gjuj ka në. For the United Republic. Ferrari, Ferrari, or Bugatti. Ah, the lunch. Komarru me mërë gjatë
sa menojm kta qe kam jau hunger motrat. Kuku. Mire, vërtet për qa, për dy... Të ne pëmë e kishë të kënë, ashtë qarë, re. Ku? Rilo, zë shikiu. Ah! Mutërën ta... Oh my god! E me përd në... E kështë e mytë. What the... Gjati, putjani ka një përd! What? What the fuck? E përd? Nështë rëzikim. Cheat kesh kjo. What the fuck? Çfarë përvojë je? Oh my god, no way. Cool. A këtë dëshmitarë që ja kom hunger rëpt. Një havis vektor pa sharëpt. Hadi shala rangel plus vektor baba, hadi. Nice kid, good, qa ka ndon me neve sante. Qa kër map kiri. Mapa the best of the best. Njera këm lu veç të map. Wow, vikendi më rëqysh njëherë. Jo, këtu qëtë dy aftë e fundit. Unë asë njëherë. A këtu MP5 ishka në run. Këtu MP5 është on fire, hajtë shoshtë në rësë. A më është o një map tjetër me borëm dukët. Ja, është aji po është i pedi, si ishtë qëtetë që aji i vogli. Pa i s'ho shumë pëmëti që, një pjesë vesh ka dhe borë. Si qëtetë që tëtë të i vogli që. Kuuu, e po atë mërë qatë isha i këmë bo. Bugata ta u konë që kja. Bugata ta ta. Dhe me thonë këtë klip e kësha rujtë. Kur du me mytë vete na i herë, thëmë jo se qërë që a ki bo mbret. O mbret! Gjithë shushë e kësha meritu që atë pitore të kësha vërë që ato. Ama jo se shumë mirë, që kërë agim ke. 0.5 HP u konë, dhe me thonë, nëse une e kësha gjujtë me flash ato, buf, a i kishë dikë. Crazy! Rabugatita! Ka po shkoj në oki dione. Te trakën që i bërmull dhe sang? Po! Oh! Nuk mund të shkoj atje! Sepse atje aeroplanat përmbysen. Lërë ka bënavën. Yes, në shkojmë, ja. Hajde shtu këmës dë këndëme. Oh, ku, në këmë ty? Prime A. Oh my god. Asun këthej, këthej bre, këthej ma virë. Po ku më këtim rësën bre, të përë? Qëtu train station, bila. Aj, train station, ka nëmë. Ta është lërë ka për mua, ma aty. Bila, shumë relief ka që këma për nëmë. Dë ekipa e kena, tre ekipa. Dë 2, 3, 4, po, 6 veta. Kur kime lujtë së go, kur delë së dyshë kisme. Tu në njoni. Mu bo pro. Tjerë të nëllë për masët e. 2 nëllë që të të pika verdhë. 2 nëllë mandjallë dhe 2 të hymë janë që njerë nga. Unë të e gjellë për ta shtu për nëllë na, së po zgjidhë të. Dë që në gjithë. Të stanica e të rejni ti në nëllë. Eve si gjithmonë rejthë nuk bjen të na. Vish për me na e trullë neve, rejthi bjen 50 metra ma largë. Vish të na mos me ra, me rëndësia. Gjithmona du t'mi hypë kirit, me nga si kuaj, me bëllu për njerëzëve, me dekëm thunë.
6x, 6x, e fitova lojën, e fitova lojën. Oh my god. Hello, Aug. What is up? MP5 i pëthu shkon këtu, a? Hola, në që te gjej një. Te prevojnë, a njëherë, qa më të kjede. Dragonation, ju vant? Yes, yes. Qëtu ki? Fa kanë me të sojtë këta më dofet. Ue, hon, këshin kryt e vetë. Hello, backpack. Level 3 nation. Jema! Jema qëtë qëtë më kaqë. Me, mërë, së më njësën. Ace të pasam. Hë, gjeta, gjeta! Dhe x fashtë në tokë. Gjim pluma non më në full po do. Thermal 4x scope që amre kjo. Kumre? Po valoj gjitha. A dhe në 6x? Kom 6x. Pe gjunjë tokë, what the fuck is this? Thermal. O qysh po të shë, o kid. Kid thermal. Se si me pikat barë dhe qysh. A përdan që të thëmë grepa të marë? Merë, merë, që kom. Alright. MP5 hits different, they say. Kid, pritë se s'kom redeta s'kur gjë pritë. Duroj mi qik. Kompenzator për e arës, okej? Gjuhë që diko është ndohë. Sigur gjuhë që. Oja, nisi fry ma. Fuck off. Rys, të e ka po kja. Fri me a? Po, me po me imanën të po. E që ka me bëhë tashënë? Me përdoj për kjelejra. Nëse të kujnë, nëse janë njësë me të kopë, se janë asë një qëshë, e të e po. Po me ima mëra, no? Të angrinë e kronën. O, janë njësë, ja, që i va, mamën. Ma, se, nëse, sa ma ofër që hënë, sa ma... Asë sënë nga në shpetë, asë. Hale, dalëm. Që mu ma hangri i kejtë, ka ma e këpën. E po, nëse më ngaj, asë sënë. I ka unë e pikturë. Rësë, më në dëllë në njëri. Qysh me e dalë mërët me ti shejtani? Qynë ma për këtë ndjatë? Oh my god. Gej shit për haqë pëtëm. Te tik s'ket. Te tik t'ket. Thank you for this. Hej, vish neve u të nga njega, qa? Po, t'i bëm. Dolla po mdukut, ade, ade, ade. Pashallah, më po! U s'kisha e bën. Po, që njerës! Për e bës. Në ashtë njerë. U s'më bëqëm. Që s'em full up-e. U nani. O, gjuj qa nej, gjuj qa nej! Prej, se së më qysh, ku je, ku janë? Qa si? Da, dhe veta. Baba! Do se ishin, të me t'keta pëtën?
Ha? Me të keqë të kini zënë. Jo, bë çfarë, i kam një, i kam një. Farë, më ka shkujem për 5, thank you, thank you. Ki pjesë për e... kësë një zënë. E më fërë shumë. Oh, që akëm zëjtë. Backpack trash të në? Mora. Tyja? Jo, tyja. Me vëtë zëmë. Hajde më spë shumë me 4x, normal. Hajde më... B5, më gjithë tjetër. Këtu mi desh të isha do zhida ma mira. A më nësh me bët toggle që të... Najt, që të vision a jo? Se bësaj. Tëne. Posht më njëra? Të bashkë të pika verë, në të njëra ki mërëra. Okej, prit vishti dalë ma që këni në më së bësën. Lok. Myta, mira. Si t'i këka dosin. Nalë kem shtu për shdo rast. Më tarë për njëtë kështu. Si vërdo s'te vete. Shtinë dhe ka unë një. Ja, kërë është. Du kërë në që anë i në. Aha, okej. Rej, rej më shëft jem të e këshur kejtë zonën e këmë. Haj, që t'in di qëtë kalë zëj. Që dy vejta jem t'u i pashtu. Ti. Po shdrybit e poshtë se kanë me më që. Që aty në qarë shpinë mërën e? A i t'u i pa? Më sëp mal, më sëp mal. Ja, ka të bëna? Më sëp mal. Rujo, këmë karabin, kë shok i këtina. Kine për në këllarë në shte. Da. Dikon shoke bat. Shoke bat me ta. Vrojta, vrojta po. Okej. Po ti tjerë për shokën. Çatën rrad rrad tre. Unë të lusun, të lusun. Në numër 3 më duhet. Po çnjoj shtosh. Ka ndonjë trenet? Ku? Çi di kanë? Të ta trenat tjerë se në vend tonight. Rysi si t'i kanë shku. O, më nukë. Ku je? Që më pabë. Ja, së në më thonë mu, shtë është aj. Të më partë, rry. Të pëtyja. Vinë e se gjithë smak. Së kam. Hajde ma, po është bishë që pak. Mira. Ka i pushë. Që tjetër këndjot? Që a disa me pëm kalion, që ashtu sigurë në ato. Po të në zonat më ti. Familja. E nërë. Fak, a dërë më në halatë së dyshja që në të bo, mës të qesin heç bire. Pas kanalit të vjeve, sigur të që dhe Fabi që tha... Dhe ti kryndojt njerëzë që janë të metë, atë në të lujtë. Që i kur kanë vajtë e qesin, ose kanë i majtë.
Që shtu ke djara unë, dulë që së dyshi, e na halau të lupë PUBG. E qëtën tweetin, CSGO servers are closed, we played CSGO for the last time today. Bye. Easy cut ka bro, easy cut ka, no more Russians. Qështë që bëjmë banë, se se dërë. A dhe pa që një ki. Kanë sa kanë me qitë bësë të dyshën, më Allah e gënë ato prikje në për me lu. Që është last game për PUBG game edhe për like stream. E që është jeta e ka. Fuck it, I'm wishless dude. Take a look at these diamonds, bro. Këtë kërë? Jump. No, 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 Russian's paradise. Gangsta's paradise, yo. Who's on the arrest? Office. Te unë s'ka, se i kene se dhe. Ullë po, që ka njëri që ishte? Dragonov, e ole pëse s'u duft. Unë e resha një anët. Te gjallë kësa hire. Oh, ja kheshe. Oho, ma resha e mu, allojnë. A deke alo? Jo, alo. Më zdek vlau jam se kom gjithë vektor. Ku është? Dhe kom ma ofër. Së po guzoj se unë e kom një unë në goj, vetë sa këm pahi. Mirë dhe i laki, që au këtë glitch? Taq. A guzën mu afru ka una, amun është? Guzën lëk. Po njës në kati harje daft. Lës është në shumë afru kam. GG. Ja dola. Gjithë pjenë. Njërë ishte. Kjetë. Oho! Qërë mërë njëri. Ka ishi e pasme? Po dhe të kalëzohë një shtil ishte. Njësë e ditë. Masë s'ki pancirë, ma. Dyrim. Qati ishte një ndjenë shumë e bukur të lotë za sonë të me ju. Faleminderit që na shikuat dhe do shifemi përsëri së shpejti. Muchachos.